Gjukata Gjermane ka rëndakor që t'i apë fund gjyqit të shefit të Formula 1 në këmbim të 100 milion dolarve. Pak më parë, prokurorët Gjerman kanë pranuar ofertën e miliarderit 83 vjeqari, cili është dominuës aktual në garat me motora. Gjushtari në gjyqtari nëllë vendosi së 99 milion dolar do shkojnë në arkën e shtetit bavarez, ndërsa 1 milion dolar do të dërojnë fëmive në spital. Një shumë e tilë konsiderohet të jetë rekord. I pandeuri pas daljes nga gjyqit deklaroj se ligjet Gjermane lejojnë blerin e ndërprerjes së gjyqit në rëthanat të caktuara. Ky kusht ligjor ekziston për të lënë vend gjykatave që të merren me çështje më të vështira, ndërkohë ish ministrja e drejtësisë Sabine Schnarrenberger kritikoi këtë rast duke thënë se jo vetëm la një shije të keqe, por edhe është një rast të vërtetë i pacip. Ajo tha se duke lejuar që njerëzit e pasur të mos shkojnë në burg, pak njerëz të mirë do të mbeten mes nesh.